Si do të dhore e piha, i marën duan në Gjirokastrën, Sarandën, e kupton? Pra ndaj ka thënë dhe ka i kërë ministrë këta, se ke dhe Suli, që ndre malë e ona, ja, nuk e ke të gjuar Bajroni që tha... Bura dhe Sulit. Ku ka më trim se Suliotin zeshkan me fustan të barë të zi të lagan, i elbishën shqiponjës dhe fushës bret, me vrumë ndër fushë si rëkejën ndër tëtë. Me fustan e ola e gjënë. Edhe shqiptari i quar dhe i quar edhe i por e ti nga po e të mëndbeta të Anglisë. E pra, të qëndrojmë këtu atere që këto janë shumë të rëndësishme. Atje del muna të qëndër del një beleri që thot janë gre që i thot i Mariot dhe jeni gre po ata edhe mund të kishën hendë në detë edhe të mos mbanin për gjekë si fare për të po më mirë që arestuan edhe arestuar për një çështje që vajti të vit të manipulon të zgjedhjet me blerje që i marën të merte si bashki Athina. Dakord jemi? E mori me 20 vota, por ama me votat blera dhe kujtë të që shbër tjetër atje. Sepse faj është i ish kryeministrit shqiptar, Sali Berishës, që e ka konsideruar i marën zonë minoritare. Turp. Êshtë turp historike, e të antini. Ku qanë kokën ata, ku qanë kokën lebrit për minoritare. Ashtë qanë kokën fare. Pra, të një problemi që ndronë që në këto momente ka ardhë koha që ajo duhet të reguluar. Dhe në rama, po më banë që ndrim shumë të mirë. Të më duhet më ato tjera që kam pasën konflikt me të. Në gjdo moment, del ajo del gjithmonë në pas si përfaqja politike cila është në zë si përfaqja politike në politikën aktuale që është në zë dhe pogoditet është çështja i marrë sepse është arestuar një njeri pashkoll ignorant po ka më tur për politikën greke që vjen këtu edhe mbron një ignorant që është kapur në flagrans që ka një pushtet gjyqësor pavarur në Shqipëri që bile e ka spaku. Ja, këta janë, pse? Ja, o thash arsye. Atje e kanë mëndjen. Pse e kanë mëndjen? Pra atë që ka thëna i kryeministri shqiptar, që pasi morën Sulin të marin edhe Labrin. Pa. Po, shë vështirë. I ruajnë bishtin. Vështë. I ruajnë bishtin. Ndërko, është përkejsuar një maradhënje që duke e mirë me Greqin. Maradhënja Rama Mitsotakis, ishte i maradhënje e mirë, dhe dukesh tani e mi kaluar në anën tjetër, ata kërcënojnë me penges për portën ku ne duam ty, me Evropën. Do me thënë ata do dalin kundra Amerikës? Athina, do dalin kundra Amerikës? Këta di gjona. Po që kuj kanë fuqia ta, vjen, pyetja jote ishte kjo, që ishin afer. Po nuk ka fajrama. Po shtetë gjyqësorë, ka kapur një person i cili ka bler votat dhe ka folur kundër Shqipërisë. Që duhet bërë ama? Po si kur të fillojnë arvanitasit për Shqipërinë atje që si kanë lënë të flasin Shqipë, ditje bërë? Ja është shpisë. Nuk i kanë lënë të flasin Shqipë atje, ditje bërë? Ava janë Shqiptarë më dhe janë, kanë bërë revolucionin grekë. Me kolokotrone, me bubulina e gjithë për në të përmëndin emra. Tanin, se si do vi historia, se si do kaloj historia, ne nuk mund të eshtim falë. Por problemi që ndronë që kështë shteti hyni pavarur, dhe në këtë zonë janë dy shtete shqiptarë, në nga dishtu një njëri kësot janë dy shtete shqiptarë, dhe njëri është shtiruar me luft botërore dhe me ndëryrin e drejt për drejt të shtetet bashkuarët Amerikës dhe të UÇK-së. UÇK-ja e njësi luftën, bravo e qoftë, lufta u acarua dhe ndërën fëqit e mba që ta zgjidhin dhe zgjodhëm dhe thanë kërë këta e shqiptarë. Pik, ta një gjithë kjoj ka të ramur të tërë, e ka mërzitur këta, sepse nuk është vetëm Serbia që kishtë teritor shqiptarë, pa mendoj njërë sa ku shka, të tërë kanë këta. Po e dini ju që krimi kundër qamërisë ishte një lojësia i që është bërë kundër Kosovës?
Ku e din, ku e din ata që kanë ardhur atje, që janë të ardhur? Se atje, kështu etnik, janë vetëm Rouanitasit. Ta dini. Pe ja, atë nuk ashtë në duhet e shteti tyre. Problemi që ndronë që këto janë, vërtetë, dhe kjo e kanë gritur tensionin, edhe vajtën i marë, që të këpustin këtë nye. Dhe Rama ka lutur shumë mirë, breve qoftë. Të tërë ata që janë me Belerin, kuptohet që o janë nivelli dobët, o janë pasionant të smur, o janë me Beogradin edhe me Moskën. E me Athinës, s'ka rrugë tjetër. Po, mund t'jene edhe me... Kundër Shqipërisë. Kundër Shqipërisë. Po, kundër interesit kontarë.